Mirë, ne do të flasim tashmë për ato çfarë ndodh me emigrantët, të cilët do të strehohen përkohësisht në Shqipëri. Jemi me pamje të drejtë për drejta në këto momente nga porti i Shëngjinit, aty ku do të jetë edhe mbritja e emigrantëve. 16 të parët kanë mbritur. Ndërkohë jeni duke i parë edhe në këto pamje të drejtë për drejta nga porti i Shëngjinit, pra ku kanë mbritur 16 emigrantët e parë, të cilët do të presin në qendrat e pritjes në Shqipëri, nëse kërkesa e tyre për azil do të miratohet apo jo, edhe pse gjithçka duket e vështirë, madje e pamundur për ta, pasi ata vijnë nga vende që Italia i konsideron të sigurta e në raste të tilla është thuajse e pamundur për ata që të marrin statusin e azilantit. Por gjithsesi do të presim dhe do të shohim çfarë do të ndodhë në vijim. Ky është kontingjenti i parë i emigrantëve në fakt që mbrin në Shqipëri pas marrëveshjes së nënshkruar mes kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, një marrëveshje shumë diskutueshme, kryesisht nga organizatat ndërkombëtare që merren me emigracionin dhe të drejtat e njerëzit, të cilët kanë qenë skeptik madje edhe kundër një marrëveshje të tillë, por duket se kjo marrëveshje ka gëzuar deri diku qeveritë e vendeve antare të Bashkimit Evropian, të cilët ndodhen në një presion të shtuar të emigrantëve, si për sa i përket strehimit, akomodimit apo dhënjes së statusit të tyre, por edhe nga presioni i votuesve, të cilët janë kundër emigrantëve dhe po çojnë orientimin e tyre drejt votës për partitë ekstreme, si çupa edhe në zgjedhjet parlamentare apo në zgjedhjet e zhvilluara në Austri, në Francë apo në disa lande në Gjermani.